do të flasim këtu për antilogaritmimin. Për të arritur drejt e ajo se çfarë dëshirojmë të sqarojmë në këtë njësim simore, ne do të marrim disa shembuj. Pra, përmes këtyre shembujve, ju do të arrini të kuptoni pak më vonë se çfarë është në fakt antilogaritmimi. Le të marrim një shembull. Ne e dimë se veprimi i kundërt me rrënjën katrore është ngritja në katror. Siç kemi rastin rrënja katrore e numrit x baras me 5. Tani, ne do të veprojmë në të dy anët e barazimit me ngritjen në katror. Dhe me thënë të gjantë e barazimit do të ngrisim në katror dhe kemi rrënja katrore e x në katror baras me 5 në katror. Tani, katrori me rrënjën katrore do të anullohen dhe përfundimisht kemi x baras me 25. Pra, vepruam me veprimin e kundër të rrënjës katrore, ngritja në katror. Marim shembulin tjetër, duhet të zgjidhim për shembul ekuacionin x të gjashtat baras me 3. Atëherë, ne do të veprojmë me veprimin e kundërt të pjestimit, sepse thysa është pjestim, ne do të shumëzojmë me 6. Kemi x të gjashtat herë 6, baras me 3 herë 6. 6 me 6 pjestohen, dhe përfundimisht kemi x baras me 18. Pra, jemi duke folur për veprimet e kundërta gjegjese. Këto veprime i kundërt i rrënjës katrore ishte ngritja në katror, dhe këto veprime i kundërt i pjestimit ishte shumëzimi. Në shembullin në vazhdim, parashtrojmë pyetjen. Logaritëm i cilit numër është numri 3? E formulojmë këtë problem matematikisht. Pra, logaritëm i cilit numër është baras me 3. Këto, sërqeve që thejmë i logaritëm, pra pa përmendur bazën, në nënkuptohet se baza është 10. Atëherë, ne këto veprojmë e me fuqinë baza së cilës është 10. Veprojmë e me fuqinë baza së cilës është 10. Ne në fakt do të shënojmë 10 në logaritëm i x-it baras me 10 në 3. Kjo procedurë quhet antilogaritmim, sepse veprimi i kundërt i logaritmit me bazën 10 është veprimi me fuqinë baza së cilës është 10. Nga këtu, duke u bazuar në formulën a në logaritëm i b-s me bazën a, që është e barabartë me b, kemi që krejt kjo është e barabart me x. Pra kemi x baras me, pra krejt kjo është x si pas kësaj formule, e këtë e kemi të regullat e logaritmit, gjësisht dhe të njësit që kanë të bëjnë me logaritmit, ndërkaq që 10 në tretën është 1000. Pra përfundimisht, x-i 1000. Dhe në fakt, logaritëm i cilit numër është numri 3, ai numër qenë ka 1000. Pra, logaritmi i numrit 1000 është numri 3. Në këtë shembull, përmes kalkulatorit shkencor, duhet të gjejmë se logaritmi i cilit numër është 2.5. Atëherë në kalkulator ne së pari shtypim numrin 2.5, mandej antilogaritmojmë duke shtypur tasjen 10 në x, gjithsesi i në v 10 në x. I në v është tasti i cili na jep funksionet e kundërta të funksioneve gjegjese në kalkulatorin shkencor. Pra tani i në v 10 në x, pra aty dikund pranë logaritmit, pranë tastit ku është logaritmit, figuron dhe 10 në x. Dhe në fakt, pasi ta shtypim tastin i në v,
Tasti gjegjes e merë funksionin e 10 në x. Rëvitojmë vlerën e parafort 316.23. Pra logaritmi i këtij numri na jep 2.5. Nëse shtypem në kalkulator log 316.23, do të fitojmë prapërsisht vlerën 2.5. Dhe përfundimisht kemi këtë shembull përmes kalkulatorit shkencor të gjendet se logaritmi natyror i cilit numër është 3.2. Atëherë në kalkulator së pari shtypim numrin 3.2. Mandej antilogaritmojmë tani me bazën e logaritmit natyror duke shtypur tastin e në x. Gjendësisht i në v e në x, që gjendet pranë tastit l në, pra që i dedikohet logaritmit natyror dhe fitojmë 24.53. Pra, logaritmi natyror i 24.53 është 3.2.